Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kuron diabetin, kaps dhe mbron në zemrën, një grusht me boronica në dit bën mrekuli. Boronicat në natyr mund të i gjejmë në format të ndryshme, të zeza, të kuqe, blu se cila për tyre ndikon pozitivisht në shëndetin tonë, sigurisht nëse nuk jemi alergjik në daj tyre. Do shta mund të keni dëgjuar nga mjekët e veshkave që boronicat janë shumë të mira në rastet e infekcioneve, por ato kanë edhe shumë të mira shëndetësore të tjera. Këtu do të mëzoni se cilat janë gjërat që ndodhi në trupin tonë kur ne konsumojmë boronica. Qarkullimi i gjakut Boronica e zezë është një ndim shumë e mirë në qarkullimin e vogël të gjakut, i cili nëse funksionon keq është përgjegjës për venat dhe kapilarët e dukshëm. Fryerjet e këmbëve dhe tek femrat provokon shfaqen e celulitit grënja e boronicës së zes, ndihmonë në qarkullimin e gjakut, falë përqindjes qindjes të lartë të antokjaninave. Këto antioksidant ndihmojnë në bajtje nën kontrol të presionit të gjakut duke parendaluar rezdiqet e lidhura me hipertensionin apo tensionin e lartë, që është shkaku kryesori së mundjeve kardiovaskulare dhe iktusit. Zemra, një ushqim që kontribon në përmjërsimin e qarkullimit të gjakut dhe është pa tjetër shumë e mirë në parendalimin e problemeve kardiovaskulare. Boronica e zezë në fakt forcon muskujt e zemrës duke ndikuar mirë në nivel kardiak, ashtu dhe nga të vaskularë duke kryer një funksion të parendalimit të problemeve të mundshme. Boronicat ndihmojnë edhe në ullin e triglicerideve. Shikimi është gjithë një boronica e zezë që me anë të kërninat e saj bëhet e mirë për shikimin pas të i parendalon shfaqen e kataraktit ndërsa vitamina A ndihmon kondër vështjërstive të syrit për të parë në dritë të ullët. Dia dhe kapsloku, boron si të zezat edhe ato të kuqet rezultojnë të kenë për borës dhe për të mirë për trajtimin e problemeve si dia dhe kapsloku dhe janë të për efektive qoftë nësë u meret lëngu, por edhe nësë të konsumojnë të freskëta. këta. Zistet dhe myku, boronica e kuqe është një antibiotik natural dhe dezinfektues në rrugët naturale pas të konsumimi i saj pengon në sulme të baktereve në murejt e fshikzës duke parendaluar ciste dhe mykun dhe duke shpejtuar shërimin. Cistet të janë diçka që prekin më shumë botën femërore, por të kmeshkojt infekcionet të rrugëve urinare mund të shfaqen për shembul me rritje të prostatës dhe në këtë raste, për e boronit së kuqe janë te për të mira. Ajo mund të konsumohet e freskë këtë ose të stilëngë. Diabeti Boronica përmban substanca që ullin glicemin dhe përbërstit e boronicës janë të mira për të mbajtur nën kontrol format të lehta të diabetit. Këto janë nërstuet përse boronicën duhet a përdor një qdo ditë në dietën tuaj. Boronicat janë frutat më të shishme dhe më të shëndechme që eksistojnë. Ato rekomandohen të konsumohen sa më shpesh që të jetë mundur pas t'i kanë efekt të pa besu e shumë në organizmin e një riltë. Vlerat e tyre mund të zëvogëloj në rezikun e shumë së mundjeve. Ga dalsojnë plakjen e trurit. Ato janë të pastura me antioksidant dhe përmbajnë flavonoid, antokianina i cilin ga dalsojnë plakjen e qelizave të trurit. Ato kontribojnë për përmjërstimin aftëstis motorike dhe nga dalsojnë qmendurin. Mbrojnë në zemrën, këto fruta përmbajnë substanca që reduktojnë reziku në akumulimit të depozitave indyrore. Dhe për këtë arsye, mbajnë largë së mundit e zemrës, Dhjami në zonën e barku të rritë rezdiku në së mundjeve të zemrës dhe diabetit. Prandaj, ushqimi pasur me boronica është i dobishëm në parandalimin e këtyre së mundjeve. Studimet kanë treguar se konsumimi rekut i boronicave, zvogëlonë, reziku, në sulmeve në zemër, veçanërisht e këfemrat. Boronicat për imunitet më të fort, boronicat janë të pasura me antioksidant që forcojnë sistemin imunitar duke neutralizuar efektet e radikaleve të lira. Në këtë mënyr, reduktojnë efektet e domshme të toksinave që hynë në trup regulojnë sheqeri në gjak. Ato janë të pasura me vitaminë C dhe janë një burim i shkëllqyër i fibrave si edhe ndihmojnë në regullimin e sheqerit në gjak. Boronicat ka një indeks të ullët glike mik e cila është arstueja pse rekomandohen për diabetikët, funksionojnë kundër rudhave. Boronicat janë të pastura me polifenole dhe antioksidant që ruajnë elasticitetin e lëkurës, nëzisin prodhimin e kolagenit dhe reduktojnë në rudhat. Forcojnë kockat. Këto fruta janë të pastura me polifenole që nëzisin formimin e kockave dhe rekomendohen për njërshti që vuajnë nga artriti. Studimet kanë konfirmuar se boronica parandalon humbjen e masës së eshtrave pas menopauzës, përmjërsojnë shikimin gjatë natës, boronicat përmbaj natën kja një në cila përmjërsojnë shikimin natën dhe rritë rridhjën e gjakut në sy. Ushimi pasër me këto fruta për shpejton e rëstirë kurse boronicat e thata janë po aqë të mira sa ato të freskëta. Boronica kundër kapsëllokut, ato përmbajnë fibra që stimulojnë tretjen, ndryshojnë florën e zorëve dhe parendalojnë zhvillimin e patogenave të rezikshme. Mbrojnë kundër infekcioneve të traktit urinarë, boronica blu si ato të kuqe në mënyrë të njashme, kanë efekte të dobishme në fshikës. Ato përsosin traktin urinar dhe parendalojnë, Pyrje në baktereve Boronicat janë një super ushqim me përfitimet të shumë të shëndetëzore. Boronicat e kuqe janë të pastura me fibra dhe elementë gjurmë, kështu që janë një zgjidje mirë për dietën tuaj, por ka dhe arsyet të tjera që do t'ju bëjnë të adhuroni lëngu në boronicës së kuqe. Së pari, shëndeti i tretjes do të përmirësohet, Ka provas dhe të fitokimikatit të cila gjende në boronica, lua një rol të rëndëstishëm në shëndetin e sistemi tretës. Gjithashtu, lëngu është i pasër me vitaminë C dhe antioxidant të tjerë duke ndihmuar në rikuperimin më të shpejt kaftohi dhe infekcionet. Lëngu i boronicës kontribon edhe në shëndetin oral duke luftuar probleme periodontale. Ka efekt ndaj së mundjeve kardiovaskulare dhe mbron kundër së mundjeve të këqia. Studime sugërojnë se lëngu i boronicës mund të parendaloj dhe të kuroj infekcionit e traktit urinar. Konsumimi i tepërt mund të shkaktoj edhe shqetëstime në stomak dhe diare, ndërsa ta që janë të prirë ndaj gurëve në veshka nuk duhet ta konsumojnë këtë frut në stasi të më dha. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.